Kom hjek shumë orë të ku jam, ta po ja di vlerën, me shtune, me dile, me kaket, unë nuk po shekur. Ki dorë zdralaft e të gobaft, po dora e zdralaft, po dinojnë, por në kam që me bos të poq. S'ka s'ban s'mu i këtë fjallë e kam kagja shumë mërzi. Përkrahni punëtorët ju gazalorët, se a peshe që na i kënë jashtë. Tu mos i përkrah, tu mos i pagu, tu i nënçmu. Pi kësaj tokës gëzure, se e përqofi. E përqofi pi tokës që morë që të ku jam në qiell i morë. Pa pen tokë rri. Ma shumë i du matura se grun. Kalon Italin që 20 e kusur vite është, e kalon krejt, veç po më një. Ethet e qëti vllavit nuk i dhon për baxhanak. Që kjo që e kanë shu, që kjo që e kanë shu Italien, Përshëndetje, usta e lodhë. Përshëndetje edhe mirë se ke orë për Arlindjet shqiptar që krejt. Një televizion, më shikuri në Kosovë një herë për një herë është. Arlindi u bo, po më thonë, sikur me Klaudi për maturat. Që se, po ku është Arlindi me thanë që orë, po s'ko ka kësaj dhe. Arlindi vjen. E vjen. Vjen Arlindi. Me siguri Ramazan ka. Respekt për ta dhe shumë respekt, është shumë djali mirë, është njeri pozitiv. Që është më mënuar na më shku në hopa ti edhe ne. Kështu që mirë se keni orë. Mirë se ju gjetëm. Tregona pak që sa ku ke fillu. Se prej që erdha veç të punu një, kur pa u nalë. Ti je orë dhe më ke gjetë të punu, që tash po unë që 23 vite punoj. Dhe s'nola kur. Unë jam pa pushim, unë as shtune, as dile, nuk bëj pushim. Që është të vetit, ja ku morri notën. Edhe Nashta- pa krejt po të njoh, ka? Që në më moj dorën në havo, non stop. Kështu që ja ku morri notën vetit, sa muj me qëndru nuk e di, po përkrahja klienta, mishtrive që kam për zemër, ti populli kaq mirë që kam, këtë përkrahje, këtë mos që kam, nuk di lodhje, nuk di lodhje absolut kurrë veç. Asnjëherë. A mendon me e lodhë herë? A të ka shku menja, kështu me thonë lodhë? Valla ja bre, sikur plesni njëri e dën. Edhe që thojnë, a u lodhe, po i mërzi e kam që të fjali e kisha hek krejt pi tregit. Për i ditës, a u lodhe, pse më lodhe? Se si të nin atë fjalë njëri, a u lodhe, me një herë trunit i jep sinjale edhe trupi pak kështu, kështu që kam energji pozitive edhe lodhi nuk e du fare. Tregona pak qysh ke qenë para se me anis kësaj pune dhe masi që anis kësaj pune. Sa ka ndryshu të dhe? Para se më bo viral, jam ku Arben Gashi, për që bo viral i njohtë fytyrë publike, jam me Klaudi. Mo Arben Gashi nuk e di këtë emër se kom një më ti, kështu që jam me Klaudi edhe jam shumë i kënaqur që kontribuoj në këtë vend tonin, kam një respekt të jashtëzakon shumë të madhe kam, kështu që jam i kënaqur që unë i shërbej këtij popullit tim edhe punoj, sakrifoj, kom hjek shumë orë të ku jam, ta po ja di vlerën, me shtune, me dile, me kaket, unë nuk po shekoj. Pushon asnjë. Absolut, se s'muj e baj ditë e shtëpia edhe kam qef popullit tem që ja kom mo fjallën edhe di çfarë rrugtimi kom bo, që ja kom hjek më orë këtu me qëndru besnik edhe me ka afër tina gjithmonë, se jo kom bo emën tash, se mo mediatik, fytyrë publike, me hom me Klaudi ka rrit mendin, ka ndryshu. Unë për kuna zi, veç se ma i thjesht jam. Afroj pozitivitet, reflektoj pozitivitet, ka do që të shkoj. E sa ja ke po hajrin, sa fiton të kësaj pune? Unë e kom fitu gjithë, se ai njeri që punon edhe fiton. Si të bëjsh punën, parët vinë vetë. Dhe këshyrin me fitu parë, me marrë parën pa punu. Aja parë nëse e bën, po aja nuk ka vlerë. Kështu që unë e kam dëshirë me bo punën një herë, edhe në punën me bo të shkëlqyeshme, me ko klienti, e shumë i kënaqshëm, atëherë me mi qitë porën. Ki dorë zdralaft e të gobaft, po dora e zdralaft, po dinojnë porën kam qenë me mos të poq. Për Allah e kam qenë me komi poq. Kështu që respekt për juve. Ti je aktiv edhe në TikTok. A hin Po. çdo ditë live a qysh? Qysh ja bën? Live nuk hi, Fiton edhe për TikTokut. live nuk hi për një arsye se menoj njerëzia populli jam i dashur që falenderoj edhe respektoj shumë se ky popull është që më ka pru këtu ku jam. Nuk më thë jo marrë vetë, se pa përkrahje s'më bë kurrgjë njeri. Në TikTok nuk fitoj asnjë, veç fitoj për ty në durve, edhe kam klienta, kam mështëri shumë shka s'ta mërmenja. A mendon që prej TikTokut tu ka rrit pak njoftin njerëzit më shumë? Po, reklama ka vlerën e vet, po ma shumë se reklama është dora, puna që e bëj. Puna e suksesshme, edhe tani njerëzit ku del emni për të mirë, se cili ka qef, si çdo kun shqiptar që ka qef me orë me më provu, me më pa kush jam. Bilin me mëngjes ke një në Austri të shku, hanë vjen, hanë në spital punoj. Nuk ka shqiptar, tha, në Austri, tha, që nuk përcjell ty, tha, që nuk dën ty, tha. Je njeri pozitiv, je njeri që... Pa krenohu me ty, tha burë, tha, shka puna jo, tha, valloj, nuk e di, tha, unë a Zotit, po edhe, edhe, edhe punës që këpitona kur, e murë një foto, e buni një video, du m'ja çu vllazërve të mi atje në spital po punojke, që e përshëndes, e unë do shumë i knoqën, besa që si njerëz, tha, inshallah, tha, kemi shumë Kosovë, inshallah, shtohen. Kështu që... Respektin e paskën maksimum prej njerëzve. E sheh veti. Paragjykime kurgjë ju s'paske, veç hajr. Paragjykime i kam dhe të vëkla, në 100 komente mund me ko 2 a 3, po ato më pëlqejnë, valla. Ata janë shumë të vogël edhe që kur dhe mickoja, ke po. Mickoja gjithë shkojnë e kapën ko ndreqim. Po ato ko ndreqim, ato sjalica, ato piqen. Te me Klaudi nuk keni shka me lyp negativitetin. Po ani mirë me, me Klaudi, po shumë pak ka që mirën, po dhe ata i respektoj se ku të më kavë në farë klapimi, në farë gjumi vogël, ma bëni zgjimin. A unë e punën nuk e noli, pozitivitetin nuk e noli, miqasi nuk e noli, shok dhe sha mirë, edhe veç ko me reflektu pozitivitet, ka qka, ju shkruni bënet vetën, po unë s'nolë në kur, e s'dërzonë në kur, e s'lonë në kur. Edhe mos e merrni respektin, një përqindja vogël, po tha, mos e merrni respektin për dobësi, me thonë që tutet dikush, pa folë edhe në emën tjerëve, kur kush kërkon e që tutet, veç lumet Allah, pa kam shpirtin që du njerëz, du miq, du shumë, se me ta e marrë ku jam çdo. Edhe nëse merrni lakmi me bo, që dëni emën me bo, edhe emën të mirë, sili si me Klaudi. Mos shfrytëzoni njerëz, Mos rreni njerëz, mos bëni përçamje, mos krijoni lot, po fshini lot. Fiks ashtu është. Po tregona pak, a ma shumë përcjellin ta mërgimtarët, e vinë ma shumë. Mos e jera të vjen dhe një jera ule. Nuk ka dert. A ma shumë ki prej mesazhe prej mërgimtarëve, a prej këtu të venit? Se me herët e poshtë që me kere ka kalu mërgimtarët folshin. Mërgimtarët nuk më mungon përkrahja mërgimtarëve as pak. Ah, ja. E ty, e ty nuk do, a pe sheh si do hinë gjëna? E? Që e punës të huja, pe sheh do të mi thonë vetëm puna morë, nuk do dhezë ma të orë ti. Tu ti shorra, tu të na ti shorra. Nga, unë kam përkrahje edhe jashtë rojeve të Kosovës. Bos jem më na fol pak, po që ki që dy tri vjolë, hajde, të se këto ke më klaudoti. Pa pikë problemit, po do televizione se cila ma mirë se që që unë pak nësë që po bën intervista të mira, sidomos të Arlindi shqiptar që krejt. Bre hongë sha zemrë, bre gëzo zemra se, bre dhe i ka gëzu zemra se e ka gjithë një rëb çfarë është vetë. Ja ka që përënia, pak shesh, se e meritën. E që kesh të thonë, përkrahjen, përkrahjen e kam jashtëzakonisht, sidomos Mërgimtarët, Maqedoni, Preshevë, Shqipëri, punë. Vinë e në kas me morë një foto në video 60 herë në atë hazrin. Ju pëlqen, nuk e di, emocionuhen. Çfarë kem që të në, në me prej se se tutna. Po, hajde të shuti edhe zë pak, kallëzena motorin e saj. Po, po vazhdojnë edhe në pjesën tjetër. Janë dë, janë dë që vish mi fry dhe jezin, edhe unë e kam qef valla se mi ngrejnë pa mujnë dhe sidomos dhe pleq, unë e ja bajnë që shto. E të parë, ha? O, qëre, se cilë e ba punën e vetë, sikur mjeki. Ka të mjeki, po më Klaudit ja ka dhonë dorën, ja ka dhonë dorën populli. Nuk po më vlerësojnë, nuk po më vlerësojnë individat, po po më vlerësojnë populli im i dashur, që kam shumë përkrahje edhe falenderoj me mija qindra herë, edhe ju kërkoj falje që s'më ja kthej gjitha komentet. Se ka shumë, shumë, shumë. Melika gazetarja e, e bukur, e bukuroshe e rujtë Zoti, më pas ka shkru që sa muj, po s'ko mujt me, me, me këshyrë. Dhe ju dasht me orë, dhe të rrugë me orë pa të lajmëru. Që ke puna të ma të ore, unë i baj që shdo. I baj me dhezë kalaj se e, punën si të shtish pjesë mira, origjinale dhe diçka mi shti, normal që këtë duhet me konë 100%. Po ty vetat kushton? A ki harxhime? Po normal. Kam shpenzime ka gjatë shumë, se pa shti pjesë të mira origjinale, kjo është still, kjo është firmë, kjo është e, firmë botnore, kjo është firmë e mirë, të gjithë e kushtë se në punon. Ai me punu, me punu e punojnë tonë, me nrejse, nrejse edhe djali jemi ka 5 vjet i ko, e nrejse edhe ai, po shkon malet më këthy thot. E ku të kthehet thot. Shkon me marrë drunë, kthehet thot, edhe tutën e rushë dhe lena, vjen më gjuhët vëlloj, unë zajf jam me bo me mëroni, kështë të linë nervoze, vinde me moshitja ka që, për lëndë, e kështu që e bëj që përqind që për ma tërë nuk kom e pas telashe, se këtë punë, më dhe shpirti, besa besa, më dhe zemra, edhe gjithë e kam një thonje, s'ka s'ban s'më izdi, këtë fjallë e kam ka shumë mërzi. A vazhdojnë apo edhe të pjesa tjetër? Po vëlloj, këta dhe shpirti, unë jam hazër.